Partia Socialiste fiton sërish Bashkinë e Kuksit në zgjedhjet e 24 shtatorit që erdhën pas largimit të Safet Gjicit, si kura bashkjak për shkak të video skandalit seksual. Fitoria këtë herë është më e thellë se ajo e 14 majit. Matematika i lejoj socialistëve në KZAZ ku po numroheshin votat e fundit të festonin fitoren pa umbyllur i gjithë procesi numrimit. Në 24 maj, Safet Gjici i IPS-s fitoi ndaj rivalit të bashkëfitoj Matmir Sinamati me 2031 vota diferencë. Kryebashkiaku i ri Albert Halila i ptha pas konfirmimit të fitores se do t'jemi thjesht dhe do u vinë në ndim të gjithë qytetarve lidhur me infrastrukturën, pa punësin, zhvillimin ekonomik dhe promovimin e turizmit. Kryeministri dhe kreu i IPS-s Edi Rama përmes një postimi në Facebook më herët gjatë ditës, u shpreh se fitoria e IPS-s flet qartë për besimin dhe për pritshmërinë e qytetarve kuksian ndaj nesh, si edhe për detyrimin tonë të madh ndaj tyre për të bërë shumë më shumë akoma për Kuksin.